Mirë, jemi rikthyer orashën 9:12 pa humbur kohë, ju njoh me disa prej zhvillimeve kryesore. 49 vjeçari Sokol Bushkola ju arrestua si personi që dje hodhi molotov në mes të një grupi gazetarësh, kameramanësh dhe protestuesish para bashkisë së Tiranës. Ai akuzohet për tentativë vrasje me dashje, ndërsa Report Televizion siguron pamjet e momentit kur me maskë dhe kapela i hedh molotovin. Dy persona të pa identifikuar dhunojnë avokatin e njohur nga publiku si mbrojtës i Berishës Sokol Mëngjezi, teksa çonte djalin në Kopësht. Ai është goditur me lev, ndërsa dyshimet janë për motive pronësie. Pas mjekimit, avokati do të merret në pyetje. SPAK në bashkëpunim me antimafian italiane kanë goditur një grup kriminal me aktivitet në fushën e mashtrimit me tatim taksat, sipas prokurorisë posaçme. Ata dyshohet se kanë shmangur mbi 13 milion euro tatim taksa në 12 vite. Një operacion anti-kanabis në qarkun e Shkodrës ka çuar në zbulimin e 5 parcelave me kanabis, ndërsa në total janë gjetur dhe asgjësuar mbi 11.000 rrënjë bim dhe fidan kanabisi. Në aksion morën pjesë 170 forca policie, si dhe 6 dron, por asnjë person nuk u arrestua. Nesër pritet votohet Komisioni për reformat që sipas zbulimeve pritet të drejtohet nga ish-ministri socialist Fatmir Xhafa. Ky komision pritet mos ketë bashkëkryetar pasi rezoluta nuk mori asnjë vot nga partitë opozitare të hënë në kuvend. Në gjyqin penal ndaj Donald Trump në New York, prokurori dha argumenta duke akuzuar ish presidentin amerikan për përfshirje në konspiracion dhe fshehje lidhur me manipulimin e të dhënave të biznesit të tij. Mbrojtja e Trump tha se dëshmitari kryesor ishte gënjeshtar dhe i kërkoi juristë të hedhë poshtë akuzën ndaj klientit të tyre. Duke shpallur listën për ndeshjet e qershorit, trajneri kombëtares U21 Alban Bushi tha se janë kontaktuar Brian Gruda, Rocco Vata dhe Luis Sasa, por kanë zgjedhur të mos përfaqësojnë ekipin kombëtar të shpresave.